Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Desa të flas pak për atë protestën. Po? Ta mojnë të gjithë shqiptarë, gjithë komunistët, sidomos Spartak Gjela me frokë qubin, që e bëjnë legjendë dhe punë. Pani, kjo është demokracia, kjo është Shqipnia, përveç atyre që s'kanë ardhë, ka pas me qindra mira, që s'kanë ardhë pa mundësi, shnesore pa mundësi ekonomike, pa mundësi rruga largët, pa mundësi mjetësh, parëni, Shqipnia ka shumë e shumë demokratë, që s'kanë ardhë pa arsyet ndryshme. Parëni, gjithë komunistët i vingë ishin kokës, Edi Rama, të kthej plakën të nërojë për gjojët të nërej pensionet të rrisim i qenën se kjo punë nuk shko mo. Unë ju falenderoj që si limen imin tuaj, jemi në apsirën dedikuar të rësish zërit të qytetarve. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mëngjes, zëti bashkë. Urdroni, ju lutem. Erdhe unë të gjatë nga Durrësi. Po. Erdhe isha në miting. Po, ishit në protest, po? Në protest. Miting ishte se protest, jo. Po? Protesta ka kushte tjera. Faktisht, unë i propozoj tyne, se qitha tyne që flasin dhe që janë tamam antarë për dhe si bazan tyne, një, të blokohet zbritja ose nxitja e Diramës nga rinati. Dy, të rëpot pa drejt dalje hyrje në parlament dhe në kryvistri. Tre, të bëhet gjithë shka mos paguat asë energi elektrike që për 3-4 muaj që ta mori vetë dhe Europa si që bëtë Shqipëri. 4. I bëtë qire Shëbëras dhe ambasadorit, shqyësat ambasadorit, po ambasadorit thonëshin, se si tjerë, që të përheshi vëtinin e shkuteve antare në kamam që dhurë Shqipëri ashtu si dhurë tisë. 4. Të krivet një herë për vazhdimisht, të blokohen të gjithë rrugët e kryqytetit nga zatorë, traktorë, djetë bujësore, që ta mori vështë përja se ku do dhe qenje ekonomisë qiptare. 5. Pensionistët, në që ose kërkojnë për rritje pensioni, të darin aty në shesh e ta shofin se kushat ata pensionistët e varfë dhe ata atyre. 6. Bëjësirëve e Zotit Ametaj të bëhet gjithëtar edhe të pregruje gjithë punë në qeveris Rama edhe të pëdes për të marasit gjithë gjithaj. Qartë. E ka do fri të më mirë, Zotit Bashkim. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Jemi në apsirën dedikuar zërit të qytetarve. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Zotit Bashkim. Urdroni, lutëm. Unë kam një problem të tilë. Pa? Po, në vitin 90, kërë ndarë toka bitësore, po? Bashkia Malic, Qarkut Kocës, ka bergabim atë emër dhe mbi emër, po? Dhe tani ata më thonë që ne jemi plësisht dakord që kemë ne po hapë gjyqë. Unë nuk e kuptoj të që vendimi që verinë si dole, që këto të më të regulon dhe me liqë, bashkijat. Për deri sa ju thonë që duhet hapur gjyqi, do të thotë që kjo është rruga... Ne jemi dakord, do që ne i kemi fajt, por duhet hapur si gjyqi. Atë në ku e gjej këto para që të hapë gjyqi? Tani, kam përshtypjen që deri sa rruga që sugjerojnë është rruga gjyqësore, ajo rrugë do ndjekur, të tjerat pastaj janë vetëm... Të tjerat janë vetëm fjalime pastaj. Tani, një diçka tjetër. Po? Kam dalë në pension, kam nga 5-6 muaj. Po? Unë kam punuar në drejtë të brendshme në Kosë. Po? Tani, nuk më dali vitet e punë të drejtë të brendshme, si shpegohet, ku më në një të problemi në rrute, në timonin do të? Kam përshtypjen që atë ju kanë sqaruar që dhe kjo bëhet me rrugë gjyqësore, apo jo, me gjyqë fakti. Po mirë pra, me gjyqë fakti, kur emri i fillimit të punës është, emri mbarimin duke është, si vepra. Pikërisht pra, kur ka mungesa dokumentacioni, ato plotësojnë në përmjet rrugës gjyqësore. Por ju mund të konsultoni dhe me një specialist të sigurimeve shëqërore aty në Malik, në mesa kuptoj e jeni, dhe aji do t'ju sqaroj dhe do t'ju orientoj se si t'as gjeni ligjërisht këtë punë. Urdroni.
Përshëndetje. Përshëndetje. Po, jemi drejt për drejt me publikun. Flisni, lutem. Mirëmëngjes. Ne ju uroj një emision të mbar. Faleminderit. Jam një qytetar nga Durrës. Po. Po, amonore, nuk po dalim dot për jashtë nga qendra e rrugëve të mbet me ngjon ke bashkinë për mjet të televizionit. Po po na hanë, po na fëmijët gratë kanë frikë dalin, çon vend fëmijë në shkollë vetëm. Po, është bëni ti problem apo i rreu? Është një problem që është sensibilizuar edhe për bashkitë të tjera, problemi i qendrave të rrugës, por që nuk po gjen atë zgjidhjen e duhur për të pasur siguri ku qytetarët dalin në rrugë për shëtitje. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pare. Si ka mundësi? Kanë marrë Sali Berishën, ore Sali Berishën që të kaloj që që tazës, për shumë krime, jo për partizani, që të kaloj për krime, mosroze, të verifikojt pasurje, ku e bëri kjo këtë pasurje? Vajza me pasurje, djali me pasurje, besa me vila në Gjermani, ku i bëri kjo këtë pasurje? Të betë verifikimi tia dhe i krimeve që kanë bërë, që nga është nga Shkodra, kartë të vrajnë Shkodra tjetë, jemë për ejtë, që ti mjeni të kongresit. Ata ishën që më bërë tjemë përket, nuk ishën Sali Berishë. Pra ndaj këtë të verifikohet për krimet që ka bërë. Qartë. Dhe parat që ka mbyllur në Azerbajgjane, në Iran, në Rusi ka para, në Moskë ka Sali Berishë. Qartë edhe mendimi juaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, e lutam fisë. Si kalonë. Mirë, urdroni. Tani, sot, dhe më dhjojë parlamentë dhe miratura ta të dënjurit të... Kam përshtypjen që do të tiqet nga rendi ditës në që se nuk realizohet kuorumi. Po, mirë, po, e ditët, unë jam dakord të bashkinë. Po? Këtë, dhe, po, jo ata që kanë shkaturur dhe një pronën me tiqet. Në tiqet, ku që i futi ata, nuk i qëve tjeta? Ti që dhe ti e mbërë një kjetë, e ta një dojtë e një vjërës, për qaj dhe i do prapë të tërë prapë në belesh, se këshin një kje po. Edhe këta që, ti zërja mi si janë, bena me të në me shokë, edhe këta që kam bërë korupcion, absolutisht as pak, këta që kam bërë korupcion. Që mos, këta pushtetarët, që kam bërë korupcion. Edhe ata, të dalën ata që kanë kapë me të nga rashash, që kanë mbushë burgit me të nga rashash. Ora që kam marrë rashash për të i bashkim, ja, betë dhe zotë, ja, lave që është marrë me drogë. Po shtë bëjë ty që po në vjetë, ma ke kaj që vitë po në vjetë, mund banamenda të jemë, me. A i që ka dhe në kokën së tëra i. Dhe unë e sem, ja, betë zotë, ja, lave, me gjithë, me ne, betë zotë, ja, lave. Që të shu, po në vjetë ti, ma, që të bëjë ty që po në vjetë, aty në banamend, si e dy se do në pira, aty, vjetë, vjetë, me. Ty s'kam që të bëjë unë. Qartë. Pra nuk po bëhet amnistia, sepse po bëhen këto manovra për të futur këto kategoritë tjera, thonë ja. Po, pra amnistia të ndërtohet, pa ju thoni që amnistia të ndërtohet drejt ligjit për amnistin, për të amnistuar vërtet për... Ka shkatrone, ka pritë, ka... Qartë, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj dhe unë dhe publikë. Po, të lutem, dua të bëj një pyetje, po mundësisht se ma dëgjono një atje në nga këta hajdukë të mërejnë. Për shfarë e këne fjallën? Po, ta se mund. Një deputet e ka rohur 4 milion, përveç hajdu pëgjeve të tjera që bëjnë nga këto, që bredhin me dijet e jashtetit e karburantet, të gjithat privilegjet që kanë. 4 milion një deputet ja paguan Edi Rama deputetit, se a i vuri, a i nje. Një pensionist me 100 mil lekë nuk i gjëndot për shko në bandëve nuk ka lekë sot hajde nesër, ku i gjënë 4 milion për një deputet? Dhe nuk ka 100 mil lekë për një pensionist, se nuk ka kontribute. Po për deputetet kush kontribon? Deputetet janë si inceneratorët. Inceneratorët ne paguajnë dhe nuk njën, nuk dhjen ku janë. Ne paguajnë deputetet dhe nuk dhjen kush janë. Ku janë? Kush i deputet që zonës? Ku janë? Qa ka bërë për zonën e tyre të deputet? Si nuk ka? Këtë pyetje kam.
Și ca Edi Rama 4 milion për një deputet, janë 120, dhe nuk e vret të kontributi që nuk punoj, se s'ka të rinj, edhe nuk dhe asigurim më shëqërore për pensionistat, për deputetet paska. Si u kreasë o ka 4 milion që me 100 milet, se një pensionisti që nuk ha do të më asperimet e kalbura, se dhe ato i rritë të rektarit se janë më keqka qeveria, janë bërë të rektarit më keqka Edi Rama. Qartë, dhe shqetësimi juaj qytetar, është shqetësimi përhershëm i diferencave sociale të mëdhaja, i hendeqeve sociale, mund të themi, për në pagesat në pensionet dhe pagesat e deputetve, dhe mbiti gjitha tema e përhershme, pensionet e ulta dhe aspekte denja për një jetë që, për kontributet e një jetë të tërë të dëna për shoqërinë. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Mirë mëngjes, bashkim. Mirë mëngjes, urdroni. Po mirë, jo, i bashkojmë kësa e zonjës, shiko faktikisht. Po. Po si ka mundësi, të vesh në zyrat e bashkjake, po sa punëtor, sa zyrtar janë në bashki, sa punojnë. Digjeri, do t'i bashkim? Nuk e di, po do t'i të thoni që është administratë e fryrë. Po mire, jo, sa janë, sa punon, qëfar punë e bëjnë 24, do t'a dim, t'a di, po qëfar bëjnë, ku janë, ku rrinë. Jo, më, qiko, juve gazetarë, do t'u fejnë vetë një diqka, më falë, e? Po. Ore, po kjo t'ashin, kjo është luft me jetë, t'ashin, ikën paniku 110, po 50, po qëfar po bëjnë me njëta, se si qiko, unë do t'a di si qytetarë, ore, jam shqiptarë këtu, zotri, kam linur këtu dhe unë do t'a vdes këtu, do t'a di. Sa punëtorë, sa zyrtarë janë në bashki, qëfar punë e bëjnë? Qartë. Do të di, më do të di, qëfar punë e bëjnë, se unë shikoj nuk bëjnë asin dhe punë. Qartë. Pietra, sa i ka rolë këta zotrinë, se sa mira ajo zonja, 4 milion deputeti, mi i merë, për roga tonë? Qartë. Qartë. Pietra i bashkë bashkinë, Pietra. Pa? Pa, pa ku në luajnë ushime të pamë, se a shkojtu atë një tanë ka djafë bëllet, djafë gjash lopet, gjash rrjet, 50.000 lek. Qfa pa me i bashkë bashkit? Pse ju nuk po delin të rend? Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që silë një këtë pyetje të për të rëndësishme nga jeta e qytetare, të cilat sigurisht meritojnë përgjigje dhe me punën që bëjnë gazetarët tanë dhe duke shkuar në teren. Urdroni. Mirë mëngjes, bashkim. Mirë mëngjes. Flasim për qikë për të portesën dje, për dje gurqe. Po. Nuk e di për qaj e bëshin i herë, për nëzirë Saliu nga Burgu, apo për vetën e vetë që kam vizë si Saliu. Me gjithë se iku kjo, se e ishe për te skoti. Po du të flasim për të pensionet që sa dhe e shoqë. Ajo bërgjithë anë koshë shumë, po ajo, i thuj i herë duhe gjithoj e për sa punë ke, sa vizësi punë ke, që ke aqë pension. Kam punu, kam një gjithë në njëhë në kone verit, edhe një mene kon hidhen për pjetë dhëmë për qëmë dartëne. Ja, ja, një minut, një minut. Pse, një minut jo bëj një pjotje. Ju me ndoni që janë pensionet të denja? Jo ndija, ka pensione që janë të dopta, ka pensione në mje, pa i ka të mje pensione ka punu. Kursa janë që bërtisa e zëket punë fare në punë në pushteti. Qartë, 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 një minut. Nuk duhet të ngrejmë në zërin për pensione më të larta? Do të ngrejmë, nuk përse, përse bërë një avokaturë? Jo, pa asaj, kjo është i 100 mileta, arroj se i ngrejmë pensioni, sa janë zërkesh me zësui punë fare. Fare. E qartë, për nuk... Ne kemi 20 vjetë punë e kemi tullut. Edhe duhet të ngrejmë zërin, apo jo? Po të zërin, zjarë, po pra, jo që... Pra ndaj, të flasim me... Dhe vë një ziliku në mes, apo jo? Edhe duke vënë logjikën në mes, nuk ka pse të bëjmë këtu, nuk është se këtu po bëjmë gjyqe për qeverinë që nuk bën pensionet, edhe të burrat të dalin tani avokatët dhe të mbrojnë. Le të flasim, të themi problemet troç dhe drejt për drejt ashtu siç i jetojnë qytetarët. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes bashkim. Urdroni. Flisni ju lutem. Jam nga Malla Kastra. Po, dhe qëfar problemi do sjellim sot? Unë përfajtoj këta
rivalitetet e kam punuar tu vite pune andiku dokumentat si tu ku kam qen kam punuar të vjetën bujqësi me kam me lopat. Po kam përshtypjen që tani vitet e punës në bujqësi do të njihen edhe kur mungojnë dokumentat. Jam ndjeku si sigurime shoqërore fjerë edhe këtu në fshatin ku kam lindu. Qartë, pra çfarë do bëhet kur janë ndjekur dokumentet të mia? Ku bëra këto rivalitetin, më duhen 100.000 lekë, unë kam punuar që të ma 500.000 lekë. Qartë. Si më tha mua ta në avukat, ta që të fjeri, në gjukat, nuk e mundësita të mbredhen sa më mile ato rivalitetit të kempit, ta 100.000 lekë. Po, edhe merë më mirë këta të tjera, ta për jo. E ta si unë, qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu hallin që keni, tani kalojmë sërish në faqet e para të gazetave të përditshme me një vështrim të shpejt me titujt e tyre kryesor. Gazeta Panorama sill titujt Amnistia sot në kuvend, në pikpyetje 84 vota. Partia Demokratike bojkoton seancën e votimit. Mashtrimi me call center, zbulimi i hetimeve gjermane, si e shpërndau Amand Josifi ushtrinë deri në Gjergji. Arrest shtëpie, kuvendi i heq Berishës dietat, nuk ka rimbursim për telefonin dhe karburantin. Censë real të antarësisë, paralajmërim i Ramës në Asamblenë e Partisë Socialiste, koha të bëjmë zgjedhje në parti. Hetim për çështjen me Gonigal, kryeministri, do e takoja sërish. Nuk kam asnjë lidhje me ato që janë thënë në dokumentet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një opinion nga Leonard Demi mban titullin Rusia nuk duhet të fitojë. Nga Edison Yupi, Kogder. Nga Agron Loci, 20 shkurti si kujtes për shembjen e idhullit. Vdekja në Burg e Xhaxhaj dhe dënimi i atit, ditari Lek Tasit, në një libër, shkruan titujt në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, amnisti penale, a do të falen të dënuarit për korrupsion? Zgjedhjet e 2025-s, Rama ndez motorët, kërkon censë real të antarësisë. Një analizë nga Eduard Gjokutej titullohet "A ndikojnë aleancat politike ushtarake për të forcuar fluksin tregtar dhe ekonomik?" Aleancat, i izoluar në Evropë, Orban shpreson në fitoren e ish-presidentit Trump. Nga Ervin Baku, në rubrikën Sport, vjen shkrimi "Kampionati i shndruar në kup, eksperimenti rrezikshëm", janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, bashkia jep kompanisë funerale tenderin e mishit të kopshteve. Unazë e qazim bej Vlorës dhe misteri dokumentit të shpalljes pavarësisë, speciale me publicistin Sefer Pasha. Një opinion nga Bujar Leskaj titullohet 25 arsye pse qytetarët protestuan masivisht. Nga Xhemal Veizaj, Kadareja Xheloz ngriti konicën heshti për Ali Aslanin. Presidenti Bajram Begaj, gjua amtare pjesë e identitetit ton kombëtar, që duhet ruajtur pasuruar dhe përcjellur ndër breza. Shqipëria çka qenë ç'është dhe ç'do të bëhet, Frank Shkreli, ish drejtori i Zyrit Amerikës, aktualiteti fjalëve të Sami Frashrit dhe pse Shqipëria dhe kombi shqiptar mbijetuan. Një analizë nga Gëzim Zile titullohet "E pat mauzoleumin Ataturku zoti kryeministër, po babai kombit Ismail Qemali nuk e meriton një mauzoleum", janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, mbledhja e asamblesë, pesë porosit. Asamblea, Rama ndez motorët e fushatës, lë porosit, census real lantarësis, do punojmë si kur zgjedhjet e jenë më 15 mars. Ka fatos tarifa, protesta e djeshme, partia vjerë, populli nusë, populli gjiu, nga Bedri Islami, një dit pas protestës dhe opozita reale. Historia pas zakon me Berishës dhe nipi të ysni kapos në Paris. Pra paskenat e përfshirjes së zyrtarve të dënuar për korrupsion në ligjin për amnistinë. Ndryshimi i minutës së fundit mori bekimin e ministrit Manja, i cili ja fatëroi atë në Albatit. Libri Ali Pashajda, një botim i rrallë, Janin Tiran, Engjëlli Shpëtimtar, një mit i rrem, është titulli i letrës, një letre të lexuese që shpaloset që në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Spartak Ngjela paralajmëron arrestime VIP. Krerët e opozitës janë të trembur nga spak. Partia Socialiste është ndarë në fraksione. Ja plani i Ramës për të bllokuar emrin e zëvendësuesit të tij. Ju tregoj se çfarë po ndodh brenda selisë roz. Pas takimit me Erdogan, Edi Rama paralajmëron sfarosjen e fetës në Shqipëri. Ja lista me institucionet që priten të mbyllen. Fillon tmerri për gylemistët në Tiranë. Nisin përplasjet dhe sherret. Besimtarët tentojnë të përzojnë myftiun e Tiranës në xhamin Dine Hoxha.
në Rrezike dhe Bujar Spahiu, zbardhën kërcënimet me jetë për drejtuesin e komunitetit musliman. Luzim Basha paralajmëron bojkotimin e seancës së sot me plenare dhe denoncon pazaret Rama Berisha. Petro Koçi, grupi Bardhit dhe rithemelimi Qet Hienash, komunizmi de facto është rrëzuar në vitin 97, japse sot opozita duhet që të shëmb bustin e gjallë të Sali Berishës. Në dosjet e ish sigurimit figurojnë 600 agentë UDB-s në Shkodër. Studiusi ish komunizmit për artin dhe muzikën zjer faktet bombastike. Idejt Beqiri zbar pra paskenet e bujshme nga vizite e Blinken. Ilir Meta, Monika Kryemadhi, Flamur Noka, Gens Rulli dhe Ridvan Bode janë futur në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ja çfarë po përgatitin Amerikanët. Nga paneli Bardhi botohet shkrimi Proteste e Bardhit dhe Berishës nuk është me inat, është me takat. Nga Kolet Strabojini, struktura e posaçme antikorrupsion, Berisha, turmat dhe ata që i lutën të ikë. Nga Ylli Meçe, pellgu i qelbur dhe qelbësirat e shoqërisë. Nga Kastrioti Aliaj, vdekja e Aleksej Navalni, zgjimi i ndërgjegjes së rusëve për liri dhe demokraci, janë tituj në faqen e parë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare, Agjencia Birn, prapaskenat, Partia Socialiste i hapi rrugën amnistis për zyrtarët e korruptuar. U keqpërdor amendamenti opozitës përmes një procedure jo transparente. Plaren Ndreca paraqiti ndryshimin që u jep ulje me një vit burg të dënuarve burra nga struktura e posaçme antikorrupsion, i cili shqyrton çështjet e korrupsionit dhe krimit organizuar. Rama, patronazhistët aktiv edhe kur ju flini. Shkollat e Gylenit do të mbyllen kur shkel ligjin. Angazhim për antarësime të reja në Partinë Socialiste. A mendoni se do të hetojni për rastin me Gonigal? Kryeministri i përgjigjet, do e takoja sërish. Nga Alfred Lela botohet opinioni ditës me titull Protesta e 20 shkurtit si shenjë se opozita projekton normalitet. Nga Lutfi Dervishi, shishja ujit, kë bom me hidrogen. Berisha, kërkojmë qeveri teknike, me Ramën nuk ka zgjedhje të lira. Basha në Paskuqan, të jemi një shtyllë fort për spakun, kjo qeveria me korruptuar në bot, janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, pra paskenat e Tirana, si Halili ndryshoi trajnerin. Dinamo kap 4-0 mes polemikave, një penalti tërbon korçarët. Skuka dy javë jashtë, Buxhelaj, Partizani merë sërish titullin. Një speciale nga Ovil Zajmi titullohet bashkëshortja e legendës Paolo Rossi, pse e solëm në Tiranë. Napoli blokon Barçën, Porto godet Arsenalin. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin tonë për të takuar sërish nesër. Bashkë miropafshim.